Në gjykat erdhi si i dyshuar, por përfundoi i rrahur dhe atë pikrisht nga personi për sulmin ndaj të cilit do të jepte llogari para gjykatës themelore në Suharek. Me të hyrë në oborrin e këtij institucioni, B.B. u sulmua nga H.K. Dyshohet që është godit me një mjet të fortë që kanë. Viktima u godit 2 herë në krahun e djathtë dhe pranoi tretman mjekësor. Kemi marrë pacientin para gjykatës në Suharek. Pacientin fjalë ka pas lëndim qars shpos në parakrahun e dorës së djathtë. Këtu në urgjencën e Suharekës kemi dhënë ndihmën e parë dhe kemi dërguar në spitalin e Përzejnit për ekzaminim të mëtitjeshëm. Ndërsa Dorasi fillimisht iku në shtëpinë e tij dhe më pas lajmëroi policinë për t'u dorëzuar. Është njoftuar policia më njëherë mbi rastin, janë marrë gjitha veprimet policore, njësitë kanë dalë vendin e ngjarjes, kanë bërë shiqimin e vendit të ngjarjes, patrullat janë dalë në terren dhe kanë arrestuar të dyshitën për një kohë të shkurtë dhe tash ai më gjenden në organet e stacionit policisë. Motivi dyshohet për një zënk të mëhershme, kanë pas seancë të rregullt në gjykatë. Televizioni merr vesh që 2 palët më herët kanë pasur një problem pronësor dhe si pasojë me 28 dhjetor 2024, personi që të mërkurën u rrah e kishte sulmuar palën tjetër, për çka do duhet të dilnin para gjykatës.